Jo, po ka plejsh të menqur parlamenti jo, në tani të lutem shumë. Jam pra me një bar me. Të lutem shumë, të lutem shumë. Por? Por, javës i vjen, besoj se jemi zyrtarisht në fushat. Ua, ne jemi çdo ditë në fushat. Ne kemi lindur edhe... Do vdesi. Po, tjetër, po, në fushat. Po, javën tjetër fillon kështu, tamam, tamam, po, ketë ndreti. Po. Tamam, tamam, po, ti vetëm se je shprehur. Që? Me video dhe me zëmadje ne të kemi regjistruar, kemi si provë që votën të ajapësh Lalieri. Ua, ta përsëris pak se mos e harro Lalieri këtë fakt. Lalieri, unë, familjarisht, unë, do votoj për ju. Fisin, lagje, gjithësia, komuna. Po loboj, Lalieri, po loboj. Vetëm që kohët e fundit, do t'i ka filluar të na prish pak mendjen Belindi. Belindi? Më ka konfuzuar, goxha. Belindi i ka trasuar. Vendimin se ku do japi votën Fiorit, s'ka mundi çka ndodhi me Belindin, çka ndodhi, çka ka bër Belindi? Se u kam qenë me festa me Sebepe. Ta them Belinda. Belind Kolliçi ka premtuar transport publik falas. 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 Ne të lutem. Të lutem tani se ti gjatë gjithë kohës jemi me makinë, ti nuk di, nuk ja ke haberin autobusit. O zot, o zot, o zot. Po këta po gënjej nga mëngjesi deri në darkë, nuk më lejohet mua të gënjej 5 minuta, po çka ke? Pardon, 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 të rriqem, pardon, të kërkoj shumë diës, po duke qenë se these Belind Kolliçi ka premtuar për fushat, nëse do të bëhet kryetar bashkie që transporti publik do të jetë falas, atëherë i dashur zoti Belind, pse nuk premtoni ju ujë 24 orë falas për gjithë qytetarët? Pse nuk premtoni ju bukë falas për gjithë qytetarët? Pse nuk premtoni ju energji elektrike për të gjithë qytetarët? Falas! Belinda, si te falas uj? Falas! Zoti Kolliçi, pas ujt natural falas, unë dua edhe një gotë uj me gaz falas. Atëre, pas gotës me uj me gaz falas të Fiorit, unë dua një uj me gaz edhe me limon falas. Wow, se na shtove nepsin tani, më erdi mua. E, zotë, kush duhet këtë nepse, kush ka? Tani... është që di e madhe me këtë. Belinda pret bebush, unë kam neps. Tjetër falas që do. Zoti Kolliçi, ju lutem premtoni pak gin tonic falas. Falimit. Oh, atër edhe për regjin whisky falas. Ju zoj që çfarë doni? Falas. Koktejl analkolik për... dy koktejla analkolik falas edhe për balerinit. Se? Kur të vi në Tiran, Belind Kolliçi, sekretar bashkie, gjithçka do të jetë falas.